Fundjava që lan pas i ngjau një bilanc i lufte përsa i përket aksidenteve rrugore. Në urgjencën e traumës u regjistruan 250 raste, 40 prej të cilave ishin shtrime për shkak të aksidenteve rrugore. 10 persona mbetën invalidë të përhershëm. Kirurgët ortoped janë të shokuar me numrin e lartë të rinjve që po përfshihen në aksidente. Ka qenë një fundjavë të mërshëm me shumë aksidente, në disa akse ndryshme rrugore në Shqipëri, ku kanë dominu subjekt të ri, me disa fraktura, trauma koke, fraktura të ansive, dhe në qenë dëmtimi që lejnë invaliditet të përhershëm le themi ke pacientet. Pak në ditë ashtu nga pas 250 rase, 250 rase, e ashtu 20 pacient. Nuk ka në spital tjetër që të bëj këtë dhej puni që bëhet spitalit traumës, dhe në me kaq raste sa na vini. Duke qenë politrauma për shkak të përplasjes me energji shumë të madhe, disa prej tyre arrin të shpëtojnë, por mbeten invalid. Nga 40 shtruar, 5 janë në gjendje reanimacioni, që domethënë rrezikojnë dhe jetën, që do thotë edhe mund të vdesin, sepse janë akoma në gjendje reanimacioni, të intubuar, që ndiqen nga mjekët reanimator. Ato ne nuk dimë si do kalojnë, po 10 raste paktën nga këto 40 janë pacient me fraktura për rreth kyçeve, për rreth artikulacionit, të cilat edhe kur i operojnë perfekt, gjithmonë do lejnë pasojë, që do të bëjnë artroz, në fillëdhime mas 2 ose 5 vitesh, pra i një invaliditet i përhershëm. Shkaku kryesor mbetet shpejtësia dhe paragalimet e gabuara në rrugët interurbane, si dhe përdorimi i lëndëve narkotika. Infrastruktura, shpejtësia e lartë, deja, po e vërteta është që ne këtu shohim fundin, domethënë. Mjekët u bëjnë thirrje drejtuesve të automjeteve të mendojnë pasojat fatale të një përplasje kur janë në timon, pasi rrugët tona po lahen me gjak çdo ditë.